Mirëmëngjesi Meq, mirëmëngjesi nga unë edhe me debatin e ditës, ku edhe sot do diskutojmë tema mjaft interesante këtu në studio. Do të ndalemi tek showbizit. Tashmë si që keni kuptu një herë në javë, gjithçysh diskutojmë për showbizin, me treja se çka ndodh në vend. Mirë po, një fokus të madh do e ketë Big Brother, pasi që showbizi syt i ka krejtësisht në këtë format. Çka po ndodh atje, apo të provohet ndonjëherë me gjuhën edhe me gjithçka që po përdoret dhe shumë çka tjetër do të flasim me gazetarët e ditës dhe po ashtu gazetarë të showbizit të cilët na janë bashkuar sot. Kështu që unë po shkoj për ju bashkuar panelet edhe po e nisim diskutimin. Pra ai pa më dhe tëftuarit, se cilin nga ta ka ardhë të pak të një herë minimumi në debatin e ditës, kështu që po e nisi me anën time të djathtë, është Eli, bashkë me mu, mirë mëngjesi Eli, knasi që jemi bashkë. Erdoni Hoxha, tashmë gazetari showbizit në kanal tjetë, mirë mëngjesi, mirë se erdhe, knasi. Ndërsa në anën time të majtë është Guxon Shala, gazetari showbizit tashë sa vite, mirë mëngjesi, mirë se erdhe, së shpejti po fillon edhe me emisionin e juja. Po, hajde më rrime. Hajde më rrime. Pas një pauzë, si dhe Donjeta, mirë mëngjesi Donjeta. Vlera nga ta re, mirë mëngjesi Vlera. Knaci që jemi bashkë dhe të flasim për showbizin. Zakonisht kurdo që është showbizi e gjallë një farë debati, sepse se cili prej neve pajtohet edhe nuk pajtohet me disa gjana, varësisht edhe nga shijet dhe preferencat nga personazhet ndryshme. Kështu që po nisim me Guxonin. Është showbizi një lëmsh këtë kohë, të e pas parasysh që po bëhet fjalë edhe për reality show që krejt vëmendje mbase po e marrin ata? Fakt, apo është qitë? A showbizi që të po ka qenë lëmsh, prej se ka fillu në fakt në përgjithësi që e që e njohëm, nëse folëm për vare tash ku për do me dalë, për Big Brother, do me dalë për të punë... Për flasim dhe... njerë në përgjithësi, edhe pastaj kemi mund dalë tek Big Brother, sepse fokusi më i madhë është atje, Guxon. Sa do që na i përmendim në base të tjera që ka pëndodhin, prap Big Brother është të vëmendja. Në fakt, ka të na muzika realisht pjesa showbizit, nëse të këthemi të kë muzika, nuk është të producen, asë gjë tjetër përveç showbizit ndarjes, showbizit e dashtis, s'ka të bëj me artë dhe me muzikë, në përgjithsi showbizit të këne që pëndohë, edhe fatkeci, përshka këse nëse flasim për artista, mirë më mirë me projektet e tyne, mirë më mirë për kongë tyneve, për gjithë sen që ata e bojnë përveç ndarjes të cilën realisht jenë të e servu vetë artistat edhe prej artistave jenë të e servu vetë mediat, vetë portalet edhe kjo përse ta e ka të bëj showbizi, ka të bëj me lëmsh ku ka ndarjes. E të kish pas spaku, të kish t'ish fol për projektet e tyne si shkon as lëmshu, po thjesht ndarje, ose qka kush ja hiku followim, pse ja hiku, apo fleta me dika tjetër, qështu, kjenë përse ta ndodhe në këto lëmshu. Po, Donjeta, që shë me ndonë të showbizin, je përfshine, shë, ledzan, të e pas parasyshe je në gazeta djetë, dhe sigurisht që s'kan ka me ti këto lojme edhe pa i publiku edhe ti vetë, dëtyrosh edhe ti sepse pikrësht ato e marim vëmendjen. Tishtë, tishtë edhe pa i publiku, s'kem qare pa i ledzu. Po, definitivisht edhe onë mendoj që prej portaleve dhe prej njerëzve, kjo e showbizit është bu pak lëmsh, të e pas parasysh që si këngëtarve, si artista, aktore dhe përgjësi, mendoj që gjitha personalje nuk është duft më përfshi shumë si showbiz, po është duft veç projektet e tyre, qka kanë me pru, qka kanë me bu, për që njëve na interesën si vend, e jo më përfshi gjitha personalje. Në momentin që jë ndalë, e kemi një vetë si portale, kemi shkryt për jetën personale, për lidhjet e tyre, dhe për familjarët që nuk përbësej që është shumë e hishme, është bu një lëmsh në showbiz, edhe nuk përshë si diçka e mirë që ka ndodhë për momentin. Para se me kalu tek Vlera, ne po e hapim një pall, po për me hap pallin do ashta me marrë mendimet e juaja. Në Big Brother janë diskutu pak a shumë mes njëni tjetrit disa emra të finalistëve, kështu që i zgjedhim bashkë 4 emra që me i vendosë në pall dhe me pa në fund për këm po votojnë ma shumë. Kush me ndani që mundet me qenë atë 4-she? Juli. Juli? Juli, po. Tonë në mendojnë faktë është gjatë që ka me fitu Egla. Egla? A nuk është Egla jashtë. Dhe më thonë që kjo është lëmsh i vërtet. Po që së bëdija të halo apo këthejet, asë po këthejet. Po, është brenda, nuk është brenda. Se ka ndalë vetë. A ma lupe një jam, të e pa një jam, në kështu që më ndoj që ka me konë edhe... Që për i bje që ku dhoni pas ka informata ma të shpejtë.
Do më thonë ti po besan që kam u kthysat? Kam këgja informatat cakta. Okej, hajde, për e lojme dhe i glem pro. Mendoj që Romeo, veç të Editës është shumë i përfshim në top. Edhe mendoj që ka një Alion i band. Edhe një amër. Edhe një amër, meritonin. Edhe meritonin. Ose Heidi, mundet. Po mendoj edhe. Cile? Hajde, për e lojme meritonin. Romeo dhe Heidi, pak si një. Njësh, qëtë. Po Heidi ka dalë, a? Heidi ka dalë. Jo. Heidi është brenda. Unë përja dërgoja emra të regjisë, deri sa vlera. Heidi ka dojnë me jetë një intervjistë, Heidi. Ka dojnë sa për me dojnë një intervjistë. Që ka me ndojnë për shovizin, unë që shumë të e po. Se ti shumë e përfshime kështo, të bjanë gjithdo herë. Realisht, kur po hyper me i marë lojmet, me ledzu, me po që ka po bojt, më duhet gëgja shumë me indru faqet në internet për me dojnë të artista tonë, pas si që gjithmonë njën lojmet e personajët Big Brother, edhe po menoj që këgja shumë i kanë lënë edhe në nënhije, që muj me thunë lirë është i ki 10 lojme për personajët e Big Brother, ma ndeje ki Dafinën ose kësi artistat mdhaj, mirë po artistat që nuk janë në kulmin e famës, po merët dhe mendja shumë pak pasi që i gjithë fokusi është aktualisht e Big Brother. Kështu që unë qëto për shumë, Big Brother është i mbullum, i tërë i mduket. Ose vetëm Big Brother dhe Kongë të reja. Kongë të reja i ndëgjojmë, sepse asë gjithë nuk mirëme me ta. I ndëgjojmë, po a komentohen Kongë të reja? Nuk komentohen, asë kush nuk i komentohen, ma besaj. Të ratin ata që i komentohen. Komentohen, shumë se është një desë, një diçka që, dhe më thonë, dëtyra një farforme me Omer, edhe janë Kongë të repera, vëse reperev që komentohen, asë shumë mirë, po nëse edhe në i prapavi ose në i background tjetës private e mëra, pa jo veç... Mirë, po kone fundit që nga prej kur është Big Brother nuk ka, për artisa tje nuk është që flitit shumë. Unë dje, kam mendu që Heidi ka dalë nga shtëpia, mirë, po pas ka qenë një intervista, po? Po, e ka pos një privilegj me qenë me një intervista dhe më këthi, përshkak që ka është i botonin e kësë. Po i bjen kjo që It's My Home. Po, fix, që të mende me ka më banë. It's My Home, dhe me thonë një reality show si Big Brother në Shqipëri, hinë edhe dalin, nuk e ditë kushtë, kjo tha gudzoni e tha këthejt Egla, po? Dhe me tha njerë dull, po këthejhet, kime ndëgju për Bardin edhe Saren, kime ndëgju për Gracianove që ka ju për të tretën herë, për ashtu po hije dhonë, po dalin, po këthejme. Hotel, hotel. Shka prejt fakt për Big Brother, unë që di nga vrej njerët e cilët me ndojnë e priti shka ma shumë. Big Brother, kjo format e tila. Nuk është që prejt ma shumë. Format e tila jepi. Unë nuk prejt heq ku gjë priti, unë e tregoj drejt, kështë sinqeresht. Po për shemull që theo për mu që dit, është për mu që dit? Unë për shemull nuk është që që dit, nëse formatet e tila, format i Big Brother, po ta jepi këto. Format i Big Brother është është formu për këtë gjë, do më onë është formu për këto lojra tila. Jo, pre nuk është formu, sepse në vende tjera zgjatin me muj ose me vite edhe nuk del dikush që e ka kry, e kanë votu populli për medalja dhe u kry ma beti. Mirë po, në Kosovë, kynë edhe dalin sa arë të dojnë, si hotel. Po, veç në... Sepse ka nevoj për vëmendin, se kur kush se si Elhamja nuk e bje vëmendin edhe Elhamja këthejt sërësh në studio. Po, për shemull, Big Brother në Holanda ke për cilë nëherë, është po i njëti format cilin luet në Shqipëni. Dojnë, po kuptan, për këtë arsye dhe po të tëmë do me thonë, u bo si hotel, hostel, ose më mirë hostel për e dojnë e kështu. Se menohet që me konë një reality show ku banorët janë mrena dhe nuk kanë informacione nga jashtë. Ata dolin edhe futën mrena, për shonë Graciano, që po thotë Ili, si kurse në It's My Home, pëllon e bono një ditë një statosë, më doke si ata seriali turke që dekin mas dhe epizoda këthejnë apet me taksin që vjetë gjithmon të dera, këthejnë apetën dyqysh e ka hupat jeshin që e ka pos... Po, kjo nuk kanë dhe 10 vetë, kanë dhe dhe vitin e kalium, që u kanë shumë që ditë, dhe me thonë, një ish finaliste, u kanë në finali, dhe me thonë, që u qeni është, ka marë informacione dhe kalium që shka ditë, dhe me thonë, kjo sështë për që ditë, se vitin e kalium ka qenë situata një... A, shë drejtë për banorët që qëndrojnë atë në pas, pa dole asë njerë, ani pse për shambull, cënë këtë ras për qasim për Efin, për mu ka qenë e preferum, ja, edhe ka meritura, alesh, po momentin që ka dole jashtë, u këty prap edhe e ka zonë vendin e shumë të tjerve që mba se ka nejt ato me dit, me muj. A diqka nuk është me kuptu, se momenti kër u kanë më votu Efi për më qitë jashtë, pse e kanë qitë jashtë, e tani për votojnë për me shtim rana, ti ke dosh me pasi publik jashtë, për qëfarë sy jetu e lënë venda? Efi u konë me kjarë në dhe Luizin. Nuk është veç Efi që ka ndollë edhe para 5-6-7 vjetë, ndikon në shta që ka dollë vetë banori edhe kanë rikëthyë. Po këta do të me ditë se cili person momentin që ka të bëjmë më dhejës drita e kuqit në gjithë jemë aktorë, kështu që është pjesë e lojës, Big Brother o format jo, është
pse o formati tillë, pse shikohet, për shkak se ka të bëj edhe me realitetin jashtë. Për shkak se pikrisht këto lojra ndodhen edhe jashtë. Pikrisht tradhtit ndodhen jashtë, të cilat ti i ofron publikut. Pikrisht sharjet mas shpinë ndodhen edhe jashtë, nuk është që ndodhen edhe veç brenda. Pikrisht këto lojra që ndodhen brenda ndodhen edhe jashtë, prandaj formatet e tilla shikohen edhe janë shikuar. Po, po gjithsesi unë mendoj që kudo që është i njëjti format në Holandë, në Itali, kudo unë mendoj që është një reality show jo serioz në këtë moment, përderisa eliminohet prej publikut, edhe realisht publiku nuk e din akoma më pa javën tjetër çatë tash ku po shkojnë çatë vota, pavarësisht që po e lejoj ka si Big Brother që qenë ka dhe mbot, se kom dëgjuar ashtu që bëhet edhe mbot. Mirë po mu për shembull ma hupat kurrishin me pomë, se mandej më duket sikur për një manifilm që dalin njerëz jashtë, e shohin ku janë personazhet me fanse me audiencë, edhe muin shumë lehtë me hi me një plan. Për këtë arsye që Big Brother nuk komentohet për asgjë tjetër, vetëm për hyrje dhe dalje. Është shumë e vërtetë. Edhe për një dashuri që ka qenë. Edhe unë dishta me pyet se për çfarë kam identifikuar që Big Brother. Për kurrë diçka për daljet, për përjashtime që i kanë thyr rregullat edhe pi fusën afat prandaj. Po i njëjti që është komentu Big Brother vitin e kaluar, komentohet edhe si vetë. I njëjti nuk është ndryshim. Mendoj që komentohet kaq shumë se në ato kaluara. Vetë fokusi kanë te Luizi. Absolutisht. Themi apo mos themi sa nuk është fokusi te asnjë banor. Fokusi është Egla. Do jo, mohon sot e ki... Absolut. Te Egla, unë me ndoj që Egla, kur që diçka të mirë nuk ka të regu që ato. Kur që nuk ka të regu të mirë. Kono është sinonimi i një personit që s'do të më ekspozon media si pas me në një. Onë nuk e di pse duhe me rikëthy ato brenda kur aja ka shfaq dhunë para televizionit. Se ju duhe për show, nuk interesan është problem e show, unë klikimet. Egla për shambull, i ka tri verzione nëse ja këshim ja peglës në fakt jetën, lojën edhe vdekin, aja normal që e zhjedhë lojën edhe vdekin, aja lumë për të domon vdek për lojë edhe lumë për me vdek, se në Big Brother formatet e tila, momentin që aja del, aja harrohet. Edhe Egla prandaj aja ka dëshirë me e këthen edhe formatet për shkak se lumë. Big Brother pa regula pra, dhe tjene gjithë kosht e të bat shka donë edhe, dërisa aja i thonë regullat kresoret një formatet, ato që ka për i mejtë. Po, apo thejnë regullat, se realisht ka shumë zarfet zi, mirë po kërkush nuk po përjashtohet. Do me thonë, nuk me ndaj që në qëtë Big Brother ka shumë respekt të regullave. Shumë shpesh i anullojnë lojat, nuk përshien e lojra, ma ndaj nuk e ndëgjojmë shambull fjallin e liderit në këtë rast, meritoni e pat një problem të tilë, edhe prep nuk është që pat ndonjë dënem ose diqka të tilë. Kështu që, a me ndoni që kjo Big Brother realisht po mbahet pa regula edhe bëni qka dëni? Që të lara unë, atë që më nga më thonë, përveç që të pëthejë regullat për i banorve, ajo pëthejë të regullat edhe për i vetë Big Brotherit. Na e pa video që e ndalë që dje, më s'ka bëj, Big Brother ka qitë që Igla është e izoluara. Në fakt, ajo vishë kishë dalë, jashtë ishë pa vetë Ledjona, ishë banorja, tha, unë e takova. Fakt, i kurje e ngulluar, kur jeti e ngulluar nuk besoj që mundesh me dalë. Kjo pëthejë të regulli vetë për Big Brother e lima prej njerëzit që e mbranda. Kjo, okej, është pak e pakapshme se dikush nuk i binte të regullave, po ti thej regullat vetë formati, qysh nuk përmdo këtë shumë. A me ndani që pëthejët, a me ndani që është një prank për një prillë? Unë mendova që është një prillë për këtë arsye edhe për Hayden, kur pyta, mendova që ka dalë një prillë për këtë arsye, mirë po jo. Intervista, informatat e jashtë, me hëmë brenda, takimi me njerëz tjerë me ndajtë që mënyrë psikologjike i ndikon shumë. E forcanë se momenti ku mësosh me ftyrat njajta. Ata me do drona po ma shtronë po para me ndonë se dalë njerëz të kanë kontakt me njerëz të tjerë. 15 minuta i me aftojnë për shambull. Kështë që nuk peshat arsyshme se si pas mendimi tam janë të efy inteligencën e krejtë shqiptarëve me qëto lojrat të vlotë malë që po i banë, ku po dhe në kontradit me... E thejnë inteligencën se... Ja, ti pse e fynë inteligencën, për arsye se unë e son jam publik, edhe votaj për shalën me dollë Graciano, dhe mas një mujve e shohë Gracianon në Big Brother, ke i bjenë që ata e ndollë kondër votës ta, edhe shumë tjerve që e kanë zerë jashtë. E po dolin politikanë në burë. Ose popullire, aja është, okej, ti po jep pare për një votë, për shambull. Nëse i dërgan 5 votë, aji i ma shumë se, për shambull, 5-6 eurë në humbje, po flasë për fondësat e flakë Big Brother që votojnë, se aja është fyre për ta, për arsye se ti po bëndi shka kondër veprimit që aji ka pagu për që ato, për shambull, mësme po
një ex personazhi në Big Brother. A shqare një vjedhje kështu e lehtë. Un pajtora me rregulla fakt Big Brother që luajn lojat e tyne, se për shkak se është mia e tyne, është skenari i tyne dhe luajn. Unë çka nuk pajtora me banorët që luajn ato. Domthonë ato luhet me ndjenja, me dhimbje, me lot, me çdo se an luhet. Domthonë që kanë zgjedhë vet banorët tek e fundit, është pjesë personale e tyne. Se për këtë lojë të cilën e bën vetë shtëpia Big Brother, vetë shtëpia e atij televizioni, mediumi të madh, pajtora për shkak se o skenar, nuk çuditna me asnjë lojë që bëhet në Big Brother. Në momentin që shkruhet një skenar për një skenaristi, ka të bëj lojë, ka të bëj çdo gjë që e japin. Po. Pra na po flasim për Big Brother për momentin, në ndërkohë do të prekim edhe tema të tjera në showbiz, mirë po fokusi do të jetë për Big Brother. Në rast se keni ndonjë mendim për gjithë këto që po e diskutojmë, për mënyrën se si po zhvillohet loja dhe shumë çka tjetër, mundeni me telefonu në numra tonë të telefonit 0487576777 dhe në numrin e dytë apo linjën e dytë në 0343 80 10 0. Falni. Pra në Viber mundeni me telefonu edhe me u kysh në emision. Mbetëm tek Egla, mendon që do të kthehet sot apo është një prill? Erdonet. Po shpresoj shumë për mos më kthy, sepse për mu emri Eglës simbolizon një person që përdor dhunë verbale, simbolizon një person që sipas mendimit tam nuk është mirë në aspektin e shëndetit mendor, kështu që po besoj që nëse çaj është Egla vërtetë, po besoj që mundet Egla. Mos harrojmë as aktore edhe në jetën reale, domethënë profesione po. Po, thonë 85 ditë me aktor 24 në shtat me një presion çaq të madh, po besoj që dosh më qen shumë vetë vetja për mi rezistu çasoj pjesë. Kështu që po shpresoj që s'ka më kthy. Jo pse ja vështirëson lojën për shembull banorëve që mua më pëlqejnë, që është meritoni edhe Elnisa, po mendoj që ka tepruar dhe ka kaluar gjithë limitet sepse ka përdor shpesh herë dhunë verbale edhe nuk besoj që është e mirë për shikusit, po krahas Eglës, po shpresoj shumë medalja dhe Riola, sepse për me nuk e dija jam të po Big Brother, a jam të po një film ku shfaqen skena prej të realizurën në psikiatria, po të ku realizurën në një kopsh të fmive, së kur ajo Riola që i lagu e stokat, ose ajo pjesa me arushën, po mënaj që këta VIP, nuk do të më qenë që kaq. Meritoni pak mos të egzagjeroj, se meritoni është pak i tipër çka po bën për momentin. Të gjithë të qaj bën meritoni janë pak, po falësht shumë mjaqe. Meritoni lun me nerva. Jo, veç me nerva s'ju në këtë rast definitivisht. Se duhet arsyetuar meritoni dhe ju të mos arsyetohet Eriola dhe edhe lagja e sako, të qështje në erbave pak a shumë. Për shkak të strategjive që për shambull meritoni nëse lun me nerva të Eglës, ose të Riolës ose të Franceskës, për shkak të shkëlqyer debati që veç nxitje me një reagim sa i përket prezantimit, që veç e tha bëm gjall, ajo filloi pse po më ofendon, pse kështu, do të thotë lumë nerva, po strategji që këta po i përdorin kundrejt meritonit, për shembull për me lujt me nervat e tij, jo nxjesë femirore, do nuk e kanë një strategji të mirë për me lujt edhe këta me nerva, çu është e bë meritonin, do të thotë kjo është dallimi mes meritonit edhe banorëve të tjerë. Kuartën i dëshmë sarë që dhaj pritët më dënu, edhe Elnisa dhaj. Dhaj e fa ka prej, nuk është që s'ka prej, ka bëden, nuk më nështi me arsytu një përsen. Po si ka të shtit kërkujt në ftyrë, se ka lo kërka, nuk i ka të erë dhe erë kërkujt. E glap se për gjestet e tila, për shkak se pikresht, po atat njëtit përsen, të cilat i të cilat a i ka posë për balë, kam bo gjestet e njëta. Qa, jo, s'kam bo gjestet njëta. Përveç që s'kam kalu vijat kuqe. Ne dje në debat diskutuam për provokimet, edhe se sa të ulta mundër me qenë provokimet edhe dhe në shfa nivelli mundet me arrit. Edhe në këtë rast, Meritoni dhe Elnisa janë dy personazhe që mbase komentohen për provokimet më të shpeshta dhe më të shumta, edhe ma profi, do më thonë ti po i cizëm profi. Kur prek në familje, kur prek në fmi, ma profi që kjo është ta? Po, është ma e mirë se sa një dhunë për shambull që të bo... Ma e mirë në familje me të prek dikush. Ma bugrë me të adhere në go të ujë në kohë, këtë se sa me të prek në familje. Qështja e fmive është diskutua dhe projimin e fundit ku ka qenë Egla jo që i ka përmenën së të për fmite, edhe djallin e Franceskës, edhe djallin e Meritonit, edhe vajzën e Elnisës, dhe më thonë, është bërë qatë që madhe, sa që orbre, shumë më pëlqenë mëndimin e ti që edha, edhe ajo premtaj që s'kam i përmenë më kur fmin, kështë që e saj përket, pjesës e fmive, ma shumë se Egla që e ka të prut të i përdor, edhe të i sulmua ta të, nuk është asni banor tjetër. Pastaj,
edhe pjesa kur i tha Franceskës, tha mendon që martesa jote ka me përfundu momentin që del jashtë, se ti ke pas një flirt me Meritonin që s'ka qenë. Dhe më thonë, ajo mundot me sulmu njerëzit në pikat ma dëpta tyne, kështu që të hëmë po flasëm për të njëjtin rang, mirë po mendoj që Egla vazhdo me të pru se ka tentu shumë e kontrolu vetën, po ta shpesha që s'është ka mon me edhe po sulman ku pe gjon mas leti për me sulmu. Unë e mendoj, për shamu, se përket Egla, se përket Lojës, të slën e bën, jo dheri të vje kuqe, për mua është një super lojtare, është një super aktore, për shkak se lumë. Ilnisa nuk ka dy javë në shta ma ere, të slënja ka përmenë, ose qatë ditë në fakt në prajmë, në prajmë jo gjatë ditës, ja ka përmenë që Egla nuk ka fmi. Fatkeci dikush mi thonë dikuj që nuk e fmi. Dikush mundet mus me pas fmi për shkak se Zotin nuk i falë, ose shka do qoftë, ose nëse s'ka lidhje, ose ajo varë pjetës. Fatkeci është Egla, nëse keni person për balë, cilin të nkohën ajo të jep fjallë të kësia, nuk mund është me najtë edhe me mi bësqesh në fëtyrë. Êshtë e bukur mi bësqesh në fëtyrë, o nuk mund është të nkohën mi bësqesh në një format të tilë me 30 kamera brenda tymive. Edhe Egla është super lejtare, Egla është super aktore, aje lunë, do mënë aje lunë gjdo hapë të shpis, në gjëtë cep të shpis aje lunë. A mu aktrimin s'kem brengë guzani? Absolut, pajtona, po pikrisht ajo pjesa e Eglës, ajo ka vëmendjen veç pjesën e fitores, ti është du me lujtë edhe okej. Pa, është lojë e mirë, është lojë e rritusë me të shtitë në ftyrë. Për shemë meritoni me Ilnisën e në martu, përshka kësë lojë e regullë, regullë po e lojë e Big Brother në kuptimin e vjallës. Nuk martu është... Po së lojë e Big Brother i që i kla me bukë si lojë provokime? Po, absolut, ajo unë përkuptoj, po pjesën për shemë të pjesa e meritonit me Ilnisën, pjesa e martesave, të slatë realisht unë nuk pajtohe me këto gjenat të slatë bane në Big Brother. Nuk mund është ti mu martu mrena, është pjesë e lojës e ty me faktët. A me e rëndë kjo takimi me hejtën e prente Romeus, është shumë atëm në ideali. Edhe që kjo ka të bëj, për shemull, dashëri nuk do të thët me konë sa muj, sa dit, sa javë i e bashkë. Dashëri do të thët ku ti jebë gjithë dit njën i tjetërit, sa e dëni njën i tjetërit. Pra ndaj, na nuk dina me dashtë edhe pra ndaj, sot kem të rallëti. Të monë gjithë dit të rallëtomi. Edhe ato për shemull gjithë dit të rallëtohet Heidi me Romeon, të rallëtohet Ilnisa me Meritonin, përshka këse e loj. Për pjesë e lojës të dhe në kanë zhjith vetë, edhe këto atë do publiku, publiku do në loj, publiku do në loj të dhe në bën Egla, Egla pra ndaj sot me hi në TikTok ose me hi në rritët sociale duhet, nuk është që urejet, komendet shumë të atësla të shumë vërtet. Ideja është është publiku dje, pa një numër të matë të pëgjimë është? Nuk e di që ka ndodhë mirë, po këtë njerës që rejnë, trahtojnë, të bojnë këto gjona si Egla, dhunuse, këtë njerës që unë në dojnë, nuk e kuptaj pëse, mirë po botë, mirë po Big Brother ma këtë, kur njëtë s'ka pasë. Dhe me thonë, nuk komentot për asë gjatë tjetër, vetëm për dashuri që ka të kota, edhe për gjyri dalje edhe vonë. A ti pëse është kota edhe pëse komentohen që të formë, më në mendoj që për arsye se Big Brother vitin e kaluën, ka qenë on top, edhe tash ka qenë sfide madhe për produksionin, me arrit, me kopë dhe mendjen, sa do që podolin me Shqipra që me Demeka si vjetës ma i shikum se vitin e kaluën, më nëse besoj heq, që ka qenë sfit për ta për me realizu një Big Brother ku ka me posë ndoshta një gjës Luizit, kam kështop sa i përket këthimit në fenomen, kështu që e kanë po edhe ata edhe peshojnë që nuk janë të mujt me posë fomen e dikoshme edhe ju ka dojtë sukur prej durve edhe mo e kanë qitë kështu në ljarë thëmë edhe së pëdina asve që ka janë të bo dhe po mënohen me që si tripa dalja e gjës rikëthime këto, për me arrit me qenë qender dhe mendjes mirë, po nuk po besoj që kanë me boderin fund për shkak se nuk është Luizi, dorën zamur dohet me pranu. Momentin që ka qenë Luizi vitin e kalun, u konë fenomen, po për së vjetë... Komentot ma shumë për moderatorit që është ndru, për Albanës në Legionin. E vitin e kalun për shka është komentuar dhe nëtë? është komentu për fenomenin Lojë Zejli. Po për vesh për tosi për shumë për nërë? Qaj ka bo një banor me 25 banor tjerë. E ta është për shumë për mundohen me inkuadru banor me faktorizu Romeon, me faktorizu Egle, me faktorizu Ilnisa Meritonin, që mos me qenë veç një Lojës që në vitin e arshë mos me varë Big Brother prej një personi, po me demek kryohen personaje ma shumë sa një person. Po, ta është varet për Big Brother, varet për një personit ose dë. Nuk është që
Po çato jam të thonë, vitin e kaluar është i njëjta Big Brother, është e njëjta lojë që ka ndodhur vitin e kaluar me këtë lojë. Veç problemi është pjesë që the, është pjesa e Luizit. Luizi ka ditë me lut, po Luizi nuk është që ka lut, edhe Luizi ka lut me ndjenja. Ka lut me lët, ka lut me dhimbje, nuk është që s'ka lut, domon, po ka superlojtar. Ai ka studiu lojën e Big Brother. Po ama Luizi. E njëjta, po Luizi vetëm fjali që ne kujtoj për vitit kaluar që ka përmend është do t'ju shkatroj në kuadër të lojës, domethënë, ndërsa se çfarë kërcënime bën brenda, edhe çfarë gjese bën brenda ku derë dhe tuj ose shtitet në fytyrë ose domethënë janë të kaluar çdo limit, janë të volojë shumë irrituese, po çysh e tha dhe Eli, çuditëresh që ta pëlqejnë, janë pëlqyer edhe në Big Brother në Kosovë, për shembull, Monika në Kosovë ka qenë njëri prej njerëzve më të mirë që unë kam shumë me pa në televizion sa i përket transmetimit mesazhe, po Monikës nuk i ka vazhduar as dyjavë se publiku shqiptar fatkeqësisht nuk do njerëz të mirë. Mm. Unë këto e kam vrejë, domethënë, isha edhe isha i kam pasur përputhën për shembull. A njerëzit që kanë bërë drama, që kanë bërë ti që janë çuar me ukop, çato sekuenca janë kthyer më shumë se sa ne ta kemi bukur mes dy persona, kështu që si publik jemi të prirë me pa drama. Unë mendoj që edhe në këtë kohë që tash ku është një qitë fasë që është Big Brotheri, në vitin e kalum, në të njëjtën fasë që ka qenë, na kena pasë dhe në një mendim se kush ka me qenë dy finalistët. Tash leqës s'ke mendime se kush ka me qenë finalist, po s'ki asë një fitus, asë mendim. Pa e bërma interesant kjo, kur nuk i ki emrat se kush mundet me shku në finale, definitivisht... sepse pak më ndoshta nuk mundesh me i rokë shumë fia. Atere kemi ditë prej fillimit që mbasë është Luizi edhe nuk kemi prit, nuk ka pasë mbasë kështu shumë emocionën. Për mendim temin, se cili që është ato nuk meriton finale. Për mendim temin, nuk meriton finale absolut. Me gjithë se të dhe si lë... Ju, as një pik. Meritoni, meriton fitorat. E ju, as meritoni, nuk jam as një pik. Absolut. Unë e vesh vitin e kalum, që ka kumësu, kumësu, se në nërprejeva më falë, e vetë misen që kumësu është që prej Luizit do më onë që nuk ja vlenë mundal, ja vlenë me jetë për para një jetë. Êshtë kjo mesajë i tina, të cilën prej zeros ka arrit këtu ku është. Edhe çka ka qenë se ka vënë të gjithë në VIP, se ka ndosh një brother për mu, për mu. Edhe ka qenë në edhe 4 vite un pajtona me Erdonidin, në fakt ka më shku edhe një periudhë kogja gjatë, në 2-3 vite ku nuk do të harrohet Luizi. Ti futesh kët në Big Brother, ku çdo lojë që ti e bën, do ta bësh si Luizi, për shkak se ai ka dieg lojë. Ai ka ditë sa. Ose kemë u krahasu, sepse personazhet që janë në këtë Big Brother po krahasohen me personazhet e Big Brother-ave të kaluar. Për shembull, Romeo Donaldi, Uli. Unë përshëndet Romeo nuk pajtona pse e krahasojnë me vllahën e vet. Ku zoti, po jo, po ku zoti ka bë bashkë janë të njëjtë, ata janë të njëjtë, i ka bë zoti bashkë pse mos me lu lojën e njëjtë. Po. Pse mos me bë lojën e njëjtë. Po çaj lojën e Donaldit se shpollë fitues. Po ti tash çysh këtu? Po ju jo, gjetni famën me lut me ta qysh? A tu te pjesa e dashnisë nuk e di Alunaj, po flas te loja. Donaldi ka pasur me Beatrixën. Pjesa e dashnisë me Beatrixën. Nuk e Ai Romeo mendon se po lumë hedhë. Po sa pa të mësh ashtu nuk e di. Është ashtu, ardhi shumë i ritajer në fundit sa kam dëgju pak në TikTok ashtu. Kur ja bën e tha, qysh tha binde tha që tha nuk e ki tha kundërshtare tha Hayden. Mari ktheu. Nisë. Po ke palidhje kot, qysh merr ai. Po ktheu bosheshën tha. Pa jo, mërta jo, ta kitha nga dronat. Po, qërtash, me të bo një person me qesh prej kur gjofit heq, do me thonë është gjë e madhe, se së bënë gjithë kosh. Jo, bre, ka qeshë dhe da hajt. Po, s'ka bëjë kur gjofit me taksit të kur bu sheshin është ko gjap unë e madhe. Po, po, qka të kod bëjë me besim. A mos i besoj dënor, këti të lakë i besoj se. Po, një shonë që me i besu në të armë, në base. U bërshamë të ca më martu për Tinder, Romeo. Oje, najse martesa ne e folëm që është pjesë e lojës edhe vendosën nga produksioni. Jo, jo. Romeo me Hayden... Në prindë ka ta që shohen. Po këzina, po këzina qëto që e thash, nuk do të dashni sa jep, sa i bashkë me to jo, muja, dit. Dashni ose është sa e dë njën i tjetë. A u dëmë pra po çaj dashni do të dashni. Edhe sot nuk e dojnë ata, ata sot urrehen nesër duhen, abdin është pikërisht çike që ndodh në realitet, nuk e ndodh në realitet, por më shumë çuditë. Çaj dashnin janë të përdorë edhe janë të jap çaj imazh të keq, saqë po përdorin kodër të lojës edhe kjo më vjen sikur që edhe një të përditshëm do të dashnia nuk vlen edhe njerëzit janë të po njëni tjetërën ishë për interes. A me që Romeo, që anë i ti kërë që është merituni me Ilnisës, zvijake, po që ka thonë Ilnisa?
Dumi ka thonë që tu se ajna para kamera, ose mas i dalim pe kamera, nuk kemi për njën e tjetëri. Ka qeni ironizem për Heidin edhe për Romeon. Se ka qeni edhe qajo që i tha meritoni që ishte të ja krej flok që i thonë po të shqej, po t'i krej flok të edhe po duvish për shkat kamera. Do në kjo ka qeni ironizem i situatës dosë më qeshë. Por me lej edhe... Asun dhe se t'y në mirë, po po dalin më të mirët. Por me lej edhe një dashnis po flasëm. Janë ma të konsolidum. E besani do të të lidhja në dashnin e Meritonit edhe Ilnisës? Po, veç si do mos reagimi Meritonit kur ka dalë atë natë Ilnisa, ka qenë... Okej. Asun i zukur, nuk e ditë arsa është i vërtet, mirë pak të rëmi shumë i vukur. Po ne të njoftë dhe meritoni se te i besaj, nuk besaj 100% se 100% s'kësha besuar se vejtë e janë, po i besaj, ndëri sa kom po qështë dhasha ma heret, më ndaj që janë qefti konsolidum deri tasht, tasht të shohëm, me qenë si kam e gjallë Big Brother, e alo të shohëm, që kam e pas. Po normal që përdojrë të lidhja tyre për lojën e se cilët, se përfitojnë dhëtë, mirë po nuk është qaq fake sa është Heidi Romeo. Shumë e vërtet. Lera, e besan në lidhjen Meriton Ilnisa? Nuk e di edhe pse i kom po edhe unë komente që kanë qenë shumë supportusen, edhe pse ndoshta nive na u duken edhe si qeft jo i përshtatshëm, ndoshta për shkak të dallimit mosh e gjërat e tjera, mirë po si duken zgjati deri këto mundet me qenë edhe jashtë, edhe kur e kemi diskutuar unë kam thonë që tashmë Big Brother nuk mundet me u gjyku për qifte, pasi që shumë prej tyre sot e asoj ditë janë bashkë edhe kanë fëmijë e gjërat e tjera, kështu që nuk është e habetshme, mirë po që adishta me cekun është që ky Big Brother, VIP 3 që po i bie, po më duket shumë i sforcum, edhe nuk e di si kur i ka kap ajo mania e klikimëve, thyrjes e rekordëve, edhe mendoj që ka ardhur produksioni deri këtë pikë, që shëtha dhe Erdoniti me lutë të nkohen, me qit banor, me shtim randa, me bo shumë content, me realizu mirë po jo kualitativ, pak të një për mu, që të lojra, si që thash edhe maherët, nuk i preferoj edhe peshoj që edhe njerës nuk jënë të e marë më seriosisht. E kemi po që buën në reality show tek ne, në It's My Home, që është gjyku jarë zakonisht shumë. Tash do më thonë edhe ata për duf kam i normalizu se kjo po bëj ka në gjithë botën edhe kur buën në Shqiprite një format i tilë që jarë zakonisht shumë shikohet. Atëherë që në kemi pra gjithë njajtë me reality show, mu më ka pëlqy shumë reality i parë, Big Brother VIP, i parë i Donalit edhe i Lirit, me që kanë qenë kryefjale. Nuk mu ka dok as i dyti i sforcum, sepse kanë qenë gjëra që kanë linda të, si për shambë Luizi, smundja e ti, loja e ti, mirë, po nuk e di pse do të me qenë presione, me qenë një personaj në gjashëm, do shta si Egla, me bu faktor, me rrit, edhe me majtë audiencën tension, edhe pse ajo i dole dhe produksionit për i pritëshmërive dhe me ndoj që i thaj gjitha regullat, po që mbit gjitha është shumë i sforcum. E Romeo Heidi, e besan? Si lidhja, si diqka që përgjohet? Jo, aspa këdhën me ndoj që është shumë indikum. Prej jashtë, ndoshta prej supportuzve, që apo bojt jashtë, ta faktikisht, o nuk e shohë shumë vëmendje. Nuk e di që se preferojnë shumë si qeftë, nga jo që përshohë. Mirë po, që ata drona me ndoj që i kam bu pak konfoz, edhe po të regojnë diqka më shumë se që është jashtë. Një edhim që së është të bu që aqë buje madhe, që është bu për qifte tjera, kështë që... Donjeta, meritan Ilnisa ishe kundër, nuk është që e besoje si lidje? Jo, nuk e besoje. Vetë fakti që meritoni me fillim, ka fillu, si ka fillu Big Brotherin, ka fillu me kriju një lidje. Mu bo me njënën prej vajzave dhe ata që ka gjithu ka një Ilnisa. Njëra ma e li, tu ka një Ilnisa, edhe tu e pas parasysh, po besoj që e kina një, tu thonë meritunin e ku për cilë Big Brotherin e ka posa, mundet me pas fansa ku kini një lidhje dhe ku mund është me arrit me një lidhje, meritunin po besoj i lidhje shpër qëta, edhe nuk besoj që tash më së them, po me mendimin tem, besoj që lidhje aty nuk kam kasi Donaldit me Beatrixën, kur del, kam u shumë e erë. Ndërsa saj përket Heidit edhe Romeos, ne e pam që Romeo me fillim nuk dishti mu lidhë, buni që mës tjetë me Heidin, po si pa dronat, ndraj situat, a ke ndryshe edhe tash u shfaqin të shuri shumë e madhe. Kush me ndanë që pëllu në këtë lidhje? Dyat, dy lidhjet, definitivisht. I mes Heidit edhe Romeos? Heidit edhe Romeo dytë me ndoj, se Heidi veç u kanë një Big Brother, Romeo veç e din prej Donaldi që shkanë, kështë që dytë jenë me një loja dhe pedin që shumë shumë mirë. Shumë e dhe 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 shumë e dhe
Edi po mendon? Po, nuk e di pse. Ose Teresa tha dhe moderatori atëherë që kanë farë sigurie. Heidi ka opinion Beatrix s'ka pas, kështu që është një farë plusi që Heidi do të thonë nuk është Beatrix, po është e përdorur edhe ju kombinon për lojën e saj. Rastë Donaldi është Heidi dhe Beatrix është kjo tjetri rrugë. Donaldi fjalë kanë të njëjta. Unë mund kujtohet një vetje kur Donaldi thashte Beatrixes un bëm gjak për ty. Njëjta fjalë ka përdorur edhe Romeo me Heidi, domthonë është e njëjta strategji e lojës tash ku më besonë që ka dashuri kur mas përfundon Big Brother ndon që shumë do Beatrixa me Donaldin edhe Romeo i duhet më kthy ishit që shka bo Donaldi me Boren edhe po. Guzan, mes këtyre dy shifteve, kujti beson, kujti jo, kush me ndonë që pëllum, basë se më shumë? Po në ala të Erdonidi, se tha edhe me jashtë, e përmenë e dashni një jashtë, na po të kishim dit me dashë, se të kishë pas të rati, po të kishim dit me dashë. Në fakt, në mes Romeus edhe Heidit, nuk unë e fort, nuk është që mirë na me këtë qështën cili e do ma shumë, apo luet, asë po luet, thjeshtë, si qëftë janë i mirë, si qëftë mujnë me shku, cili e përdorë, dashuria e ka 2-0, në fakt, o të bën lejtar të fort, o të bën lejtar shumë dëpt. Romeo në ka bën i lejtar të fort lidhja me Heidin, kështu që e bukur me vazhdu, pëse jo, mund ndodhë, që ka të bëj. Po, qështë e komentoni dasmën e Romeus edhe Heidit, sepse në komentët të shumë ta, qka unë kam arrit me i po gjatë qasoj dite që është villu mirë, po edhe dje kur hina me hullumtu edhe njëherë për temën, shumica e komenteve kanë qenë një dasëm që s'ka për cilë fare, amo fare emocion. Po, ta është kur të martohësh për 3 ditë, është probleme posë emocion. Faktikisht, sa i përket realizimi dasëmës, unë pëlqej ma shumë të pjesa e banorve që ju kam përgjith shftesis për dasëm, sepse mund kujtohet kër është partë martu, Luizi me Kjarën, Teja, Mose, Deja, Olta nuk kanë qenë dhe më thonë këndejtë se kur ato që nuk i thyrë ndosëm edhe hidërohën, kështu që sa i përket banorve kanë bo shumë mirë që kanë qenë pjesë edhe janë arktu, mirë për sa i përket qiftit, unë edhe ma herë të thash mund duhëm shumë fake, edhe qaj fakerizm, qaj falsifitet i ka për cilë edhe ndosëm edhe nuk kanë mujtë në mshefë që atë ndjenjen që janë të eboveq për show, që a ju ka transmitu edhe njerëzit e kanë po. Sëpse sigur të kishin qenë aktor shumë fëmirë që Romeo janë bon vetës për aktor, po besaj që ishin ka pak ma. Edhe pësa ju mundu momentin kër e Elgiti filloj me qajtë e kështu po, nuk u mjep ke vibe që është një dosëm që po bëhet me dashnisa dhe që në prajme përmenë dhe unë e dua këtë vajzë, unë e dua këtë vajzë. Mirë po, veprat, forma që po shprejt me onë të asoj qka e përqënë, do më dhonë me onë të komunikimit tjetër, jo me fjallë, është sinata me ditën, do më dhonë Romeo dalën me fjallë me veprime, s'po mundet me gjetë një pikë përbash që mos më vrejtë shumë që si ka fjallë njëjë si kurse që shribën veprime. Po a mundet të me ndodhë në base kur je i rëthum, nuk i e shumë i qartë për ndjenja të tua, sepse ki qka kime po është pikrës qaj person 24 orë për para? Po, për derisa u hime një format që e din që 24-7 do shme pos strategji për me mujt me qenë qender dhe mendjes, kështu që povesoj që e ka pos një mundësi shumë të mirë në dorë për me shfryzu, për me rritë ma shumë vëmendjen e ti, edhe me vazhdu me u bisedu, jo veç projme në kalium, për për shambull edhe sante. E të shatë tashtë sante që ka mu diskutu, për se bësaj që ka mu vu shumë pa dashuria e Heidit me Romeo, se edhe gjatë këtyre ditve, për shambull një qef që është i mirë, edhe që kryon skena, kryon dinamika, e është shumë prezent dhe në TikTok, në TikTok Heidin edhe Romeo, përpoz që asoj pjesët që e përmenda me gjak që kam bo krasime nuk është që i këmë po. Ele, që ka mendojnë për dasmën? Mendojnë atë si komentët, një dasmë pa pikë emocioni, të e përmenda dhe takimin e Heidit me prende Romeos, që shë mendojnë këtë pjesë? Njerës të janë zhgënyu me Big Brother, ne e përmenda në më heret, sepse kur është mbaj dasmë e Luizit me Kjarën, na këtë i kemi këqyri, me knaqë kër i kemi po bashkë. Nëse nuk ga bëj, ka qenë ose e premt, ose është tune që kanë qenë krejt jashtë dhe
Kejtë në kontuja shumë njërën të jetërit lojmin që ndodhi puthja. Të me thonë, kejtë e ka komentu. Me këtë dasmën, unë nuk e kom pa fare, për të rëgjë drejtë, mm-hmm. Hishtë nuk e kom pa, vetëm e kom pa takim me printë që e ka pas me printë e Romes, edhe ishtë ndalë edhe vetëm i shikajke. Asë një reagim. Unë, bërëm duke, nuk e di kush i të rëgjë, jam printë e Romes, sepse ishtë nuk pat reagim për i sajna. Nuk me thonë, pik në djenje për atë puna e nuk pat. Që që mendoj që një falsitet kështu ashtë i qare. Mm-hmm. Apo asti. Së du me fullë për ta. Shumë bajashëm. Guzan? Që sheshe këtë pjesën e realizimit të asmës, emocionave ato, pat më shumë Romeo apo Heidi emocione, dhe pse Heidi ishtë gjatë gjithë kohës duke busqesh, nuk është që mund keme kontrolu më duke tas këtë busqeshje në saj? Në fakt, ka kumë supi kësoj dasmës, është që... Më su marrë tani pa dashuri. Fakt. Jo, përse ka ngërdit pa dashuri, nga ka ngërdit në këtë. Kështë dëse ka thonë mirë, pëse jo. Ku që kumë supi kësoj dasmës, është që një u nazë nuk të mbon dashurin e lumëtër dhe jetë gjatë. Kështë që pikërisht për kësoj dasmës kumë su këtë gjë. Thjesht është falë të gjithë sen, është martesa të në të bo dhe pa pikë, pa ndjenja banë dhe për mu po për tjertë. Gjithmonë kapna dhe me jetën reale, të slatë ndodhin, kështu që kështu e shë pjesën e Romeos me Heidi. Po, të një ta? Ma shumë vëmendje ka marrë Arjula me valën e të sojë. Paga i gare. Jo, që kjo dasma që u po qëtash nuk më dojkë të shka serioze, u po mm-hmm. ca përklikime dhe famë. Definitivisht ma shumë është përmendur dasme e vitit kalum, kër u bo Nita me Bledin, që jënë kam vesh që u bo për loj, se sa Heidit me Romeon, dhe me thonë, së shumë kalon diçka për shqipje. Mm-hmm. Më dakë si kur falso, që për zateli, shumë falso. Mm-hmm. Vesh u bo sa me bo si një tradit. Po. E Vlera? Që s'ka përcjell emocion, nuk ka përcjell, nuk e mendoj me qonë këto përdi me atë që ka përlecoj. E kom po një video që ju shpërndoj Romeos, ku në një diskutim me Heidin para pak javësh. Ndoshta thot, ej, se po më shkatruhet mëlqia, edhe këto shprejet gjigante edhe Donaldit edhe Romeot, është e frekshme që shmuj me u shduk mas Big Brotherit. Kështu që nuk e besoj as pak, po as pak lidhjen e Romeos. Kështu që shumë më lartë është meritonin me Elnisën, sa i përket sinceritetit dhe funksionimit lidhjes, se sa Romeos edhe hejtit mm-hmm. këtë pikë. Edhe sidomos deklaratat e fuqishme që i bën Romeo, mm-hmm. janë të shemë ta. Mm-hmm. Po e njësim e ty, pasi që veç e përmendi Meritonin edhe Elnisën, cilët sot ju prat një dënim. Çfarë mendon që mundot me qenë dënimi për ta? Mendoj një nominim, kokë me kokë, edhe mendoj që del Elnisa nëse veç ndodhë mm-hmm. mes tyre të vë. Një orë dy. Po nuk kam shumë sa. Kam betë edhe një... E prisin të shtunën, kështu që... Po. Donjeta? Edhe unë e mendoj të njëjtën, edhe të pas parasysh që Elnisa ka marrë edhe një zarrëci, mm-hmm. edhe kjo ka më kanë vetë si shtes i Elnisës që do dalë në minim e Meritonin, mm-hmm. edhe që në fakt del Elnisa dhe ka biletë këthimi këthejet shpe. Pa. Guzan, cili mendon që ka me qenë dënimi për Meritonin edhe Elnisën sonte në Prime? Së mendoj fare, zdi. Nuk kam ide, absolut. Mm-hmm. Eli? Ide nuk kam, mirë po mendoj që i qesë një nominim këtu se ta vlera një nominim kok më kok, mirë po me tjerë duke shti edhe Jurin këtë rasë ose dikën më të fort edhe jo, tani e vujnë tjerë tjo këta dë. Edhe në e mendoj shumë se Eli do më thonë që e në ta nominim, po besoj edhe në shumë, po kam e konë edhe një kurban atë që... E që kam e vujnë? Qfar dënimi atëherë mundet me qenë kë, po... Po kjo është vëca me thonë, mi shurit ato gojat që thonë, që pe privilegjojnë, që s'pe denojnë, do më është sa përsy e faqë, që kërë qëmë shumë. E kemi një telefonat, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, shëndetje. Nora. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Nora. Tash po të ndëgjaj, se nuk po atë më zo këtu në studio. Qushje? Qushje ke njës ditën? Mirë, super. Na ke mungu, Nora. Po që shto ka njerës po bërë. Nora e për cilë Big Brotherin e Shqipni stash për momentin? Kove të fundit për cilë i ka pak, amo edhe njerë e kom sek që shkri Big Brother është dështim. Po, po pajto është pra me shumicën e panelistëve që nuk e ka vëmendjen që i kam pas të tjera të së dishkajtë. Besëm që une, vishë kërë po kam najkot lirë, si po kam qa me bo, hajtë, mm-hmm. i farë koresht, i zë jo që më po më pëlqenë, që po më tërhekë, si kur mm-hmm. Big Brother VIP Kosova 2 që i ke,
Po. Nga tërhek shumë edhe nashta dhe kom lona i punë dhe ju muti kom këshyr. Ama kë është katastrofë. Ne, se unë e përmeritorin në po, ma shumë hajde, të këshyr. Po, hajde, po të dëgjojmë. Qa me ndonë po? Përmeritonin, në fakt, edhe për lidhjen e ti, edhe për lojen e ti, u tha këtu që po bën shumë provokime që në basë nuk janë edhe shumë të arsyshme, mandej po, shumica i besu lidhjes. Dhe çfarë lojë është Big Brother? Big Brother është lojë ndjenja, është lojë intrigash, meritoni kur gjukesë është të bo. Mm-hmm. Por që ahi atë, ata dhëtë me ditë krejtë që është lojë ndjenja, është edhe lojë nerva, është edhe krejtë. Si dhe... i pa pjekon meritone? Nuk e di. Jo. Si i pa pjekon? Nuk e di. Në reagimen. Mosë, në provokime që i pjekon. Pa i tash në Big Brother aty s'kan hi me bo, na i farë shkencë, na i farë shka. Jo, më tregoj drejt, nuk presa s'gja për i ty në ma mirë. Veç shumë. Ama dhe për, sa i përket këtyne, që thate pak maherët, pomunohen si Luizi, pomunohen, one nuk e di, nuk i kuptaj, pse mundohesh, si kur dikush tjetër, se kur së mund është me pas sukses. Po. Që tash për marrë një shembull, a mundët, dikush me bo lojnë e do. Jo, kuptohet që jo. Ka shans teorike. Edonas. Mundohesh, nashta mundohesh, po të dështan, me njerë. Vjen jo si Edona. Se Edona është Edona, është vetë vetja, i ka bo që ato qëshështë, që ashtu reale dhe ju ka vëllqyë njerëzve. Mm-hmm. Tash me hi, dikush tjetër, më mënu me bo si Edona, veç kanë me urry, se zbesej që i pëlqen dikuj. Po, realisht po. Janë figurat pa përsëreqme, Edona, Luizin. Por shambull, Luizin, unë nuk e di pse e rënë mendja dikan më mënu me vosit Luizi, por a Luizi është i vërtet vëlla, është kapacitet njëri, dhe ti s'monesh me konë si Luizi, kështu mos u mundo. Mm-hmm. Sa i përket Romeos, as sikur Donaldi mos u mundo. Pse? Pa Donaldi ka pas argumenta, ka u konë kitë ndryshe, kësë nuk e di vëlla, kështë. Do të asme, pritëshmërit kanë qenë shumë atë mëlloja për Romeo, po besa, ja? Asme aktru Romeo nuk po di. As me aktru. Sa i përket kësa i hejdit, kjo... është ko që një farë prajerice. Kësa i spianin. Spianin e që për banë lojnë e vetë. Dhe... Mendojnë që është loj kje që pëndodh? Mes Romeos edhe hejdit? Krejt loj. Për mendimin tam, kjit loj është. Po. A mot kësht ditë Romeo me lujt pako ma mirë loj, më së pëdhen. Po, po e kuptaj. Pra meritonin e shesë si fituesa. Po pengon po? Në sen shumë. Meritonin që po mënohen qatë shumë me qitë keqë. Mm-hmm. Shpi kuptaj pëse arve, që për shkakun që është i Kosovës, a që kanë nuk vedi. Në base që është i zhërmë shumë edhe kam po që e ka një vëmendje dhe e shojnë si rëzikantë kështu në finale. Pa, ma bete projnë. Edhe janë ka i bojnë edhe dhe sen e tjera shumë palidit që po mënohen. Mi kopiju këtu të natë që shë patën që i boni ga një gërmija me kepe, me do abden. Po. Jënë me do tesha në pishine, me, nuk pinu uja to. Po. E kupte. Bane vlo që është vjen ty e mëse kopiju a kërkan. Po. E kam. Nora, falinderit shumë edhe njerë, për pytjen kush e fitan, s'po të pës, pra mo se pedi që meritoni e për ty. Unë e kam qenë meritoni me fitu, po edhe e meriton që është shëko e amë, pikit që ty ne meritoni është majtë porti. Falinderit shumë, Nora. Miru pafshi me pash një ditë mirë. Pra, Guzoni e përmendi disa herë që krejt që ka ndodhë në Big Brother është pak a shumë jeta reale që ndodhë në përditshmërive që nuk shihet përmes kamerave. A pajtosh, Eli, me këtë pjesë? Me raste. Po mendoj që po, edhe këto që tharë dërinjë të marët, e gjejnë dikën sa për interesa, do me thonë kjo ndodhë në Big Brother zakonisht, mirë po ndodhë dhe jetë në reale. Po do me thonë që krejt e bojnë, nuk do me thonë që ndodhë të ratina, nuk do me thonë që filtrëm me cëndë të që eshe për bolë, si këta që jalon hejdit edhe filanës e kur do që ufë spidi amnat krejtve. Po atë veskika i kështë ata, mund është me filtru me kejtë. Të ki do banorë, tash me këqyrë, formohati ku është formu Big Brother, viteve shumë, a erët është formu pikresht për këtë gjë. Mm-hmm. Formohati Big Brother është formu prej një jetë reale. Skenari një Big Brother është formu prej një jetë reale. Ku ka dasht mu marrë disa persona të rrugës atëre, jo VIP, edhe ajde i bojmë bashkë në një shtëpi të cilën transmitojmë ato që ne e bojmë. Të mon kjo është. Jo që herë filtrën, unë pajtona me ty, jo që herë filtrën me persona, përshkak se së mund është me filtru, përshkak se ti ki ka gjanë një status të matë. Do me thonë, valon Maloku,
po deka shumë më mirë se Big Brother Shqipëris. Nuk e përcjellim. Big Brother i Kosovës. Nuk e përcjellim. Asnjë nuk e përcjellim. Asnjë nuk e përcjellim. Mirë po. Format, ajo krejt çka dalin në Facebook, na i shumë në Big Brother të Shqipëris. Të njëjta gjana, të njëjta gjeste, të njëjta sjellje janë. Por çdo dallim nuk ka guxon. Asnjë dallim vetëm nuk është mes tyre. Vetëm njerëz i guxonë donita që ndryshojnë. Asgjë tjetër hiç. Po pra, unë personazh nuk di. Po prandaj shëndin VIP. Po prandaj shëndin po VIP se një person 4 herë, 4 spektakle është. Au VIP. Ti ato merrem për shembull ke pas Big Brother, pre Big Brother ke pas edhe formatet e TikTokut. Personale të thotë një kon të famshme në TikTok edhe në fut Big Brother. Çka edhe shuin VIP. VIP për mua, domthon, VIP, real është VIP, VIP është kryeministri, edhe presidenti. Askush tjetër s'o VIP. Është dashme po, formatin Big Brother Celebrity, jo VIP. Qysh do të qoftë, Balon Malogu nuk ka pas kush nuk e ka gjiku për ato që e ka. Nuk ka një Big Brother VIP, edhe... ku është presidenti dhe kryeministri konkurent. Edhe në tjena pak ma real, tash. Se me hija saj kush e meriton me qenë, mos me qenë, është pak shumë e thellë. Me qëta rrethojmë, me qëto i kemi në skejnë, televizionë... Po, ama, që kjo e drejtën se cilët me qojtë vetën VIP. Po, më sarëm se kjo Big Brother VIP ka kërit gazetarë, kështu që... Po, veç më sarëm që në Shqipëri realisht gazetarët trajtohen si VIP. Po, shamu Big Brother i Kosovës me Shqipëri. Nuk ndësh me dalë edhe nuk logaritës si kur gjohet që hajtë që gazetarë. Gazetari respektohet Shqipëni, gazetari paguhet Shqipëni, gazetari do mund ka një format tjetër në Shqipëni me këto. Big Brother i Kosovës me Shqipëni në është cinata me ditë. Atje ka VIP të shumë, këto ka pak VIP. Këto ka ma shumë gazetarë. Po, po i vetëmi ven, i vetëmi se, për shamu në Kosovë ke pas një VIP, dë max, që kanë qenë. Po flas për VIP, ta më VIP të publiku i ka një. Vetëm Blera dhe Monika kanë qenë VIP, për po, Big Brother që flasë në tashu. Po. Këtë vetë ka pas Kon Bardhe, Olsi Biluki, Shqipëria i zgjerë, Shqipëria i ka këtë VIP, Shqipëria i Shqipëria i ka këtë kemi njofë në Shqipëri pas 2-3 persona. Për mu jënë konë shumë ftyra të reja. Shumë bëllim sara që zgjerë. Po, po flas për publik, saj një, se unë nuk nisë na saj një unë, nështë nuk e një asë kënë, për publik unë Shqipëni një të gjithë gazetarë, shumicën e gazetarëve një ujtë. Po, po, se, po, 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 tash ata që unë vjaj pino mene, të në Shqipëni kitë gjithë me tika ose me followersat shumë të cilat nuk vinë prej zeros. Në Kosovë vinë, më shamull, këm po, unë në Kosovë momentin që jënë fut 4 banore, i këm po në Instagram që i ka njësim followersat. Brej se i ka post 500. Nuk e di se nuk i... Për Ozen e Veriolën e kina njofë si ty gazetare shumë të furta edhe me më mjështë cilësu si vepë. Nisa nuk është njoftë, Nisa njoftë një pjesë. Nisa për shemë nuk është njoftë si gazetare. Po, unë e kam familjar që e kanë shiku emisionin e Ilnisës në për katunat. Edhe Lediona. Ka qenë këgja e famë që më flasë në Shqipëni, në është në Kosovë, s'po thëmë që më në mundi. Si artista ka pos pak. Kosovë është dhe ditë ju bo gazetarë, dhe mënë janë gazetarë të sheshit, edhe gazetarë që janë gazetarë. Rjetët socialit, TikTok. Publiku, na i këshyrum. Momentin që futë është TikTok, ma shumë ka, pëmënej, lajka, komente dhe views një pequj gazetarë, se asë gazetarë, se që delë në shesh, edhe thëtë, pyetja tina është qka anti për niftarë, edhe ta është ti normal që aso jep drejten se aje merë atë guzimin me dojtë, ta shiko media, media ta merë ato që i ka 100.000 followersa në Instagram për shkak se publiku për dënë, media që jetë në publik, edhe kështu që ti grohen të gjithë. Kjo është temë tjetër, se tani këto janë edhe KPM-ja rregulla që është do të më ka në krejtë. Po, sepse realisht në shesh ta shkema shumë që ka njësë privat se sa që kejtë të televizionave. Më vjenë gjëra, mu në fakt, unë e që ditëm, unë ka njerë thëmë, du me u largu kejtë për gazetarisë, për shkak se qaq poshë që ka ro gazetaria, mu në vjenë marë me mi thonë vetët që jem gazetarë. Do mon, të bojmë për 5 pare, ti gazetara. Po, e kuptaj. Jemi krejtë në fund edhe për medalë pak edhe prej Big Brother me lajmet e fundit që ka ndodhë, Letri edhe Geti u rikthynë mas një kohë shumë gjatë, mas një prishje të miqësisë, ashtu që që kemi ditë ne në publik, mirë po si pas tyre kjo miqësi nuk është prishë shkorë. Ani pse Letri thotë që e kanë në re, thonë që mandej ka qenë bashkë me Getin edhe nuk i kanë dimukër kush prej babasarës, krejtë në fillem po flasim, ndërsa tash me një bashkëpunim, që ka me ndonë Erdonit? Se duhet me i besu Ledrit për atë deklaratë. O, a doa me ndoj një e cilera, tash e përdorin, do më thonë, për me e cikonga, për është strategi marketingu të që nuk i gjykaj.
po që ka pas se prishje të micis, po us ledri 2 vjet, rikëthem të këti me menagerin që e ka tash aktual, dhe më thonë këto jemi dëshmitarë dhe kemi po, pa kanë po mirë që e ka pas rikëthem, o mendoj që shumë kanë po mirë për arsye se dhët janë emrat e muzikës të rejpe që na i kemi dëgju, për shambull, o ne ju më rritë me kongë të tyne. Edhe konga ke e mirë, edhe pse vetë mi sen që nuk më beqejke që ke shumë desë për atë tjarë. Së do mos, u vrejke a i farë rivaliteti mes tekësit të getit me një kongë tjetër që ka nojzi para shumë vjetët që i ka bot desë edhe letrit edhe getit. Do më thonë ka qeni... Apo e thu se që di letri i ka mirë? Punët me nojzen. Po, letri ka pos punët mire më muzikën, po muziko e ka disera të konga me Dafine, Mandeja i ka këthy të konga paranormal. Edhe pse haloja më follow në Instagram, në nuk është që kanë prishe mitësis. Pra dram, ka adhën showbiz. Po, ka dram edhe në për kong, edhe dhe më thonë, mujnë me posë marveshje që për shambullonit përmen një tyti, përmen në mua dhe tyti i cëkonga, mu me i cëkonga dhe jemi okej. Kështu që si bashkëpunim, mu më ka pëlqy shumë dhe si kong kje shumë e mire realizu në Joveç, përshka këse është letri me Getin, po janë është një bashkëpunim shumë e mire dhe po është që për 2-3 ditë kemë bi 1 milion, kështu që... Po, Leran, po besoj këtë lajmë vëtëse e këllonë në emision, në pjesën e parë, me më gjeset Elin e kom të gjutë në ngu kongë, në kështu që... Konga ka shumë mirë. Tash Eli ashtu të pëlqy, po që edhe në kom të gju, mirë po nuk po më pëlqejnë qëto deklarata që po i bojnë mas disa viteve, jo ne jemi kon mirë. Nuk mund të shbre sa vite e më bojnë është prishet mësis 7-8, po edhe tash për një men nuk shvizohet qdo gjës. E lidre ka dikon 5-6 kong që i ka publiku edhe që as njëra prej tyre ndoshta nuk ka më shumë se 2 milion. Nuk ka ndoshta par 2-3 dite isha në YouTube të i kërku kong të ti me këqyrë sa views i kanë marë edhe ka pas shumë pak që është normali edhe një burnout i një artistit që ka nejt ka që shumë vite në skinë. Mirë po po mdu këtë si kur pëdojnë me marat vë mandjen me njëherë me zarë. Mendoj që dhaj e ka kua në vetë edhe një pauzik ishë bo mirë. Po që nuk e di edhe Dafina Zeqiri ka qenë një të në fazë, një vetë që nuk e acke. Edhe mirë po pas një kohë bëri bum, ndoshta më shumë që sa në fillimet e soj. Kështu që mendoj që ndoshta nëse lidri e merë ma settle down, ndodhe njëta. Efe që kanë këte lidrit në base i kanë ka 2 milion klikime në krahase me artistat e tjerë, a mundemi me thonë që artistat e vjetër ma nuk i blenjë klikimet në krahase me artistat që kanë dalë më vonë në skinë? Jam shumë e sigurt për atë. Me kemi pas edhe Rina Balajn që e publikoj një këngë para disa dite edhe në Spotify kështu një rekord për këngën shqiptare më të klikuar 100.000 views, mbi 100.000 views për 24 orë më duket. Ta është logarit, rekordi parë që u thynë Spotify për do tëtë 100.000 views me i marë një artist të këni është ga qapun edhe pa do është me pa do është me në nëshmurinën, që për ndrysha e për mu është një artisja më e mirë shqiptare, mirë po realiteti vjuza shkën kështo. E kemi Dua Lipën, këngën Training Season, që në YouTube nuk i ka asë 20 milion vjuz, me dhe u mos 17-18 milion, ama në Spotify e ka kalu 100 milion qenë. Dhe shto kuptohet që muzika ndëqohet vetëm platforma Spotify edhe të tila ose në Apple Music. Se ti nuk elshon një kongë një tube edhe me ec, me hyp, metro, me hyp, në taksi, apo kuptohet është një gënjishtër që veç këto ndodhë. Edhe dua është okej me ato miliona një tube, se e din që muzika e soj është kualitative, edhe është Spotify një platform që e vërtetan. Po në Kosovë s'ka kulturë Spotify t'halo me ndajnë. Në më thonë, ka njerës që ngojnë këngëtar, elshoj Dafinën me një Smart TV në shpe, elshoj YouTube-ën edhe nuk këtën të është atë qëka është Spotify. Nuk po flasë për neve generata tonë, po po flasë për njerës që përshavën këngëtar të dinë ku e kanë tregën me publik edhe që ato investojnë. Investojnë YouTube edhe e se edhen që ju ngohet edhe nuk është që i jep shumë rëndësi Spotify. Po flasë për generatat që janë pak ma të vjetra se nasë. Për neve, që dhe thë dhe ti, na i dëgjojmë për shambull në taksi ose në autobus, se ku da i dëgjojmë në Spotify.
po nuk është tu kriju halaja kultura që me investu ma shumë platforma tjera, jo e që me investu një klip 5.000 euro që ato për YouTube. Dhe me që ato 5.000 euro ma mirë është me bo një kong të mirë, një produksion të mirë të kongës për platforma tjera, se sa me dhom 5.000 euro për 3 minuta klip për me dol një YouTube. Po, definitivisht, sot muzika ma shumë shikot se ngot. Nuk mendoj që njerës në mosh, as një YouTube nuk e klikojnë, mendoj që jemi njeri, një që i ndëgjojmë... Jo, prendan e klikojnë. Ja, klikojnë, YouTube janë fakt realisht, është konsumo shumë YouTube, janë fakt është se... Po që jo prese nuk jemi non, me ngu as ledren, as noizen, ose njerë shumë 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 YouTube janë fakt është njëtë si media, si televizioni me rritë sociale. Nuk bje kur. YouTube janë domon është prit para që është formu edhe kështu që klikimet shkojnë edhe në YouTube për shkak se që ato mas pari plasohet në kuptimin e fjallës. Spotify... Po i blejnë televizion të lemon këngëtar që ka një kam vetën. Spotify për shkak okej, ka reper shqiptar, këtë një unë e kam mik, që ka për 100 milion në tregun Zvicranë dhe Gjermanë në Spotify, po i cilin e YouTube nuk me përmenë që jave, nuk e përmenë në skush. Nuk është ideja me qenë beg në YouTube. Sa e është vetëm për videoklipe që realizohen. Se në Kosovë, unësha për shambull bon playlistat të hiteve të fundit. Edhe nëse dikosh që është pak në moshen edhe lëshon një kong 3 të Shërejt e Belullit, automatikisht i delja dhe konga e rej që është qatë playlist e Ledrit, e Dafines, e Tajnes, e Melindes, kush do qoftë. Kështë që e kanë kriju edhe ata se nuk është që nuk e holumtojnë tregun këngëtarët për me po çka me plasu, kur me plasu edhe në... Këtë kafe e domon barët në përbot, shumë për mësë YouTube-ës, nuk është që hinë Spotify me lëshu, kështu që YouTube e hinë Spotify hinë me lëshu. Po në botë ka, po jo në Kosovë. E po tash ke këtë full për botë, në di që onë e njoga kër jam kënë, instruktoria për Spotify i ka lëshu muzika. Po në tash në Kosovë, kër jam kënë, në vizë është pra dy ove, ka një ka që ka lëshu për YouTube-ës, për më kopë në këto qështë janë zanet vogla, po YouTube ja është si platformë nuk bje kur. Është një prej kryesorëve në industrinë muzikore. Si do mos Kosovë. Po e marrë telefonatën e fundit për sot. Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi. Përshëndetje. Nuk kam më shumë kohë vetëm dhe shta me thonë që unë bëjnë një shërbim VIP-ave edhe VIP-at më të mija që i kom pasë dhe që i kam i pasë. Shërbimet e mija ka qenë Dilara, Vlera, Shëndriki. Falinderit shumë, shumë falinderit, zotre Besnek. Më taroni se më kini në dispozicion për shumë sinceritetën për dha. Falinderit. Gjëri VIP-at e vërtet. E nga tjertë si e ma. Ne e kemi takuë. E këm pas knaqsin me njoft edhe po e tha me shumë sinceritet. Për mu ju jeni VIP-at për një mërë. Falinderit. Këm pas VIP-at nacioneve. Me Mihaela Schiffer, Jungle Camp të Australisë e shumë tjerë që i paguin në shërbimet e mija me mija pronka, ju VIP e një për mu edhe një kam përzemë shumë. Falinderit shumë, të keme edhe ne shumë përzemë në ty edhe gjithë familjen, shumë falinderit. Kaloni një ditë mirë, falin se për një me jam në aeroport ku janë private dhe VIP-at që vinë, mirë po tu nuk ka shumë dalim dhe s'jopin shumë zërë. Ta kone e biljetë për neveve. Për një mësë të shashtë, më falë një që ju mora kohen, dhe shta me ju përshëndet, gjithë po duke një mirë. Falinderit. Në presencën e tjerëve, dhe shta me ju thonë që për mu jeli VIP-at për te. Falinderit shumë. Të falinderojmë shumë edhe njarë për telefonatën, të përshëndese, miru pafshim. Ele, ka nga për të pëlqenë? Po, në playlist, po. Ka nga kërë shumë e mirë, po me dojë që dhe është një mesaj për publikun e gjerë, kështo. Që sa do kohë kalion me dikan, ta kanë qenë shok të mirë, sa di una, po. Edhe, okej, nuk pas kanë vu një kohë të gjatë, janë këthy sërish. Kjo është një mesaj shumë i mirë që pse mu prishë është njëtë kur mundë dhe mu këthy sërish bashkë, me pas një muzikë të mirë për publikun, për njerës që i dojnë bashkë mi po. Kështu Dhe dhe në pajtona, në fakt, edhe dush mja ebë dore, në fakt, për dy artistët që janë. Janë në tregë sësa ko, edhe janë të vetëmit artista në është artistat e vjetër për që mund është mi ndje edhe ngishta, janë të vetëmit artista cilët kur dëshirojnë këtheje në tregë, kur dëshirojnë rinë pa uzë, kështu që e kanë tregun në dorë, edhe janë dy artistën, dy prej artistave më të mirë të cilët egzistojnë është ta në tregun e Kosovës edhe pajtona në fakt është mesajë i mirë ku
realisht Ledri kur nuk ka full keq për Getin në intervista, Geti bashkë s'ka full keq në për intervista për Ledrin, pse jo? Ai po ndohesh me eksin e po bashkuesh. Po, ka ndarje edhe në showbiz, për shembull Besi Gjensila, Amandej Era me Amir Ramanin, në shumë ndarje të tilla që komentohen shumë më shumë se sa një këngë mbase shumë e mirë. Kjo Besi me Gjensilën unë jam sin konfuz. Për shembull është bo virale shumë e madhe ku Besi ka treguar në një format të tillë, nuk e ka treguar ngjarjen e vet absolut, hiç ka treguar një ngjarje këtë tjetër, dhe në TikTok është ndaje pjesë ku është marrë që është ndo Gjensila me Besi. Nuk e di as a jo ndo a jo, sigur kështu nuk e di. Jo ndo. Po. Për hajrë. Po. Hajrë pas, mërë gjako. A po e veç me mujtë me po dhe me qenë se, dhe më thonë, po ka bashkime të artisave që s'kam folë ma herit, për shambull Noize me Strejse, Noize me Ledrin. Kësha po shumë që me po një trio, Getin, Noizen, edhe Unikatilin. Pa, me ndoje. Edhe i shkon kulme e gjithçkaje. Industrisë muzikës shqiptare. Besom që pritet për shkak të shikimeve të e pas. Ju bën më të shumë. Jemi tek prishet edhe pajtimet në strad, që shë kam lexuar lajm, nuk po e di nëse keni pa edhe jo se vlera ti që merresh më shumë me showbizin. Dafina tashmë edhe me Kidën i ka prish punë. Edhe me. Po me kanë prishë Dafina se. Do më shumë duha, se ndonë gjithë mund keme Dafinën, pëse ka shumë mund. Qerina Bale e ka cilësu si një ndër artistet e preferuar e tësaj. Po për ndryshe e kësha diskutu edhe në dy tweet që jëmë bo mes Dafinës edhe Tajnës, shumë shkort. Po. Ka qenë Dafina, ku i ka thonë Tajnës që ti nuk i falenderu se për kohën që të kom dihmu on, edhe ka qenë Tajna në të anglesht jo në shkru për ndryshe. Edhe ka qenë Tajna që ka thonë e di mirë se cila kojtë kosh i ka ndihmu në atë kohë. Edhe kësha dorësht me diskutu pak, so a me ndërni, onë realisht ka me ndu që Tajna i ka ndihmu Dafinës në atë kohë. Edhe o shumë e vërtet. Po, shumë e vërtet. E tash Dafina po e përdor që kjo ja ka dhënë shancën me pas bashkëpunim. Po, Dafina i thot vetës një div shumë e madhe. Edhe me ndonë që krejt këngëtarët edhe kejt njerëzit të muzikë rrëtë saj edhe me bo amen gjdo fjallë të saj, mirë po një botë të tjilë nuk eksistan. Dafina është personi vetëm që menoj në stratë që i ka prish raportet me se cilin njerët që ka bashkëpunu jo veç për muzikë, po ka prish raportet me shoqën e ngusht Lija Stubler. Tash dheri sa te në shoqën e ngusht prish është për shkak të punës, logaritet që ka bën me personajët e tjera, dhe Dafina është vetëmi person që fillimisht i bashkon dhe më forcat me një person për me bo një kongo në shë, ka pos komentet e Tajna kërja bëjke je i inspirim. E ka bo një kongo me to që është bashkëpunimi ma i sukses shumë i Dafinës në karrierin e saj, edhe nuk fjet me to. Ka bo bashkëpunim me Kidën, i ka prish raportet. Dy me Kidën, i kanë nëse nuk ka bo. Me Janinën, i ka prish raportet. Me dhurata dorën ka posë shumë raport mirë, sëtë nuk eksistan e raport. Edhe me Melindën po ashtë. Me Melindën po ashtë. Edhe me Rezonin. Me të mëho me se cilën vre me DJ Flow, me DJ Gig, me krejt njerëzit që Dafina ka posë bashkëpunim, Lisa o shumë e gjatë, mi për mena e ka prish raportet. Mirë po mbejtë dhila muzikës. Kështu që në këtë rasën e nuk po besoj që mundës me qenë fojt e krejt artistet, po është fojt e Dafina, sepse nëson e prishëm e krejt juve është fojt e onë, nuk është fojt ju. A në dëveq kongës janë nga, na po? Dafina sa? Po. Po janë nga i dy i kam favorit, njën tjetër edhe Zili Zili. Shë dyja. Po. Tjera të singaj. Po. Mun pa qenë ki kongë të Dafinës, për në këtë aspekt. Verën e kemi mbajt nëjme Dafinën, ma të sadionë. Edhe dojetet e saj. Krejti paske. Jo vesh me Dafinën. Po një bazëtari showbizit, normal që i përcjeli që ka qëtë. Me ndë gjusë, ardhë e donit. Kështë favorit me hi me lypë, Dafina Zeqiri me ngu një kongë jo. Po kur të plasa një kongë është kjo puna jam, unë një bazëtari showbizit. I e ngaj me po që ka ka bo, me ka ne ka bo dhe qysh. Po favorit, jo. Që që Dafinën e ka mojtë edhe emrat, yllë, gejtë, krejtë ta që ka bo dojete, edhe shqyër që e ka mojtë. Se nëse i krahasojmë kështë dojetet për shambull klikime që i përmend edhe Vlera, nëse i krahasojmë me kongë të soj Huti ose Majlo ose kështë dalimi mes klikimeve është shumë i madhë. Kështë që bibjen që nuk është meritve që Dafinës, po është edhe e artista vë bashkë. Merit, unë mërë e përshambull merit që i përmend e këto jenë tekste. Edhe një prej tekstshkruzve që i kemi, edhe prej artista dhe prej reperave të mirë që i kemi është Eli, edhe Neli.
I cili ka qëndru në fakt pranë dhe ka të bëjmë me tekste shto. Mm-hmm. Realisht. Edhe kështu prandaj ajo këshyret po më nei ngohet. Po besoj që tekstet në Kosovë nuk është që kanë çalçrën si sa ka një jo, muzik, është mesazhet se ti përçon. Jo, kanë ana e prej kështu tela dajna me do tekste. Nuk është që përçon se për shkak kong me Elinelin. Nuk është që e kam fomen me ato dhe ilin, nuk po flasëm për shambull bashkëpunimet me metafore, me fabule, me shtupos. Po edhe në tekstet, a më këtën, është mesajët cilin e përqen, ta fina për që ata për shambull njëhet në publik, mesajët që i përqen të publiku janë shumë të kjarta. Për shambull, po flasë, s'pa thëm që ka kom që ja, për shambull, vërdhimje, ka për që ka kalu një periud shumë të keqet jetës, kuptimin e fjales, ku e gjejmë vetën ata, nuk kam nai fare Muhamedit me Davinin, po sa i përket si artiste, nuk ja vlen me apo si notë. Është artiste, është faleminderit. Nuk ka kong të keqe. Ka muzikë të mirë, nuk ka, po ka muzikë të mirë. Nuk ka noti, po që kemi me komentu, kemi me komentu, se ne jep gjithmonë diçka për me folë për ta. Sidomos viti 2023 u kun i betejave në toniza me follow-up. E sa i përket prishjes për shembull që i ndodh me Dafina me tjerë, është që ka karakter të saj, është karakteri i saj. Sa i përket muzikës, masanej është pjesë e artë. Ama kje që është ajo i lenë fajtor gjithë ata për mes tweet-a, për mes Dafina e kohën. Si djetë për nekëlejtë që sa e prishin që është Dafina e kohën kje që për shembull që vunë shumë për vëmendje edhe dikosh një fans mi abon një koment, a e bën screen edhe që në story, të mo. A ne, miro kjo, pse jo? Mi ndalë komentet negative. Kjo është a me mësu prej soj, kështu që zbo mosil si ajo. Po qka me mësu prej soj? Mosil si ajo dhe, përse të? Po. Polin në regjia nëse i kemi gati të shumë kënë e kanë shual fitus publiko. Okej. Luizin. Luizin. Kush e fiton Big Brother Albania? Julian Dej, datë të 10%, Romeo Vesha 27%, Egla Ceno 9%, meriton Mjekiqit 25%. Ele? Më bëhet sinqert. Po. Për rasionin s'kam dëshirë. Mirë po, Julian Dej, ndoshta si pak më rritur, më i pjekun kështu, ja këshalon. Po. Erdonet? Qëto përqindje tjera, kësha zbëjt poshta dhe kësha bo... Gjitha për meritonin, a? Mendoj që për momente me lojtarë qka janë qëto, dhe me lojat që është të bo dheri në këto momente, se gjithë shka mund të në ndryshu, mendoj që meritoni e meritan. Dheri në gjysë, kështu në ajsen, Romeo dhe Meritoni kanë qenë shumë afer. Njani dirke, tjetëri bike, kështu. Urime në ora. Do me thonë, edhe këta të dy me zveti kanë qëtash për momentin gëgja keq kuptime, kështu që po mduket në këtë pol silët mes këtyne të dyve. Po që në fund Meritoni ka godit pak më shumë. Po të me majtë ma mjë lëve. Guzan? Dëshira madhe është Meritoni, po realisht në Shqipni nuk japet një Kosovarit, kështu që... Jo, jo. Ju ka dhonë? Arber Zeli si ka japet. Po flasin për shumë vite. Po e jepet. Po flas për tash, kështu shumë, se për para 5 vjetë aso ka qenë ajo pjesë ku i ka dhonë. Po jo, në nuk menajnë që si në dasi se Kosovë jo dha stresit, kështu që nuk besaj që ka që si në dasi nga vjenë, se të e vundit na imi kejtë shqiptarë. Do ta shojnë në fund. Së përgam që më të regu... Cili i Kosovare ka meritu me fitu qmimin Shqipëri, asë një. Na në Kosovë i kena pasat se kanë meritu e kemo atje. Ne në Big Brother të normal të personave të thjesht, i kemi dy fitus, është Veseli dhe Arbre, që në base edhe e kanë meritu edhe kanë luftu dhe që shumë për ato. Kanë pasë fomen shumë të madhe në atë ku, do më anë e kanë pasë, nëse e krasojnë fomen e tynë në atë ku, është e njëta, për shumë për Veselin e njëta si për Luizin që ka qenë. Jo që asë të madhe, po ka qenë Veselin e kanë dalë shumë në Shqipni, plus Veselin e kanë rikthy. Veseli është i njëti që ka dalë edhe është rikthy. Po, pikrish për këta po thamë, nuk është që në base nuk e japin qmimin, po realisht është po thatë dhe vera nuk kemi pas... Vetëm se nuk ka hinë prej fillimet, nuk ka dalë prej Big Brother. Ka dalë edhe ka është... Pas arbre prej fillimet, ku ka fitu. Po dhe, po s'ka dalë prej Big Brother me Hybrat. Grande fratellën, VIP e fitaj një qikë që u hi prej gjysës. Po. Se besoj që e ditë të mjë danë që këtë pjesë. Pra, më përmendoj edhe onë që nuk është ideja që nuk ja japin të Kosovës shmimin. Ti është realisht nuk është dikush që në base halo e ka meritu më shumë se sa Meritoni. Meritoni pa jep diqka, një pse unë në base në bëjë shumë tito për të, po... Unë vendoj, hajdi dhe njëra. O, shpresoj, edhe unë kom dëshirë me fitu Meritoni. Unë jam mes Meritonit edhe
Eglës. Po. Okej. Okay. Se shojmë nëse kthehet Egla sot. Mos e kshëm opik. Ja provojmë do të mbijë. Donjeta? Definitivisht, edhe unë kam mendimin që kam e fitu meritonit, e pas parasysh që nuk ka pas shumë ndikim të madh, edhe ajo që ka me bu Big Brother është që mi e Kosovës edhe me pas ndikim të madh për Big Brotherin e vitit tjetër me radhë që vjen. Edhe me u komentu, edhe me u komentu që fitu si ka qenë i Kosovës edhe me këqyrë edhe të Kosovës ma shumë, pasi që e dim që në Kosovë t'i pas parasysh telefonatat ma herë që kanë thirë, nuk është që për shikojnë kohë të fundit. Po. Vlera? Unë për vete nuk isha as njonin prej këtyre fitus. Tash si një finalist mund shumë mundet me qenë Romeo që ke prej meje. Mirë po mendoj që meritoni ka ma shumë vota në pall për shkak se është Joni dhe ka votu. Po. Po, për ndryshe, edhe une nuk është që me me thonë një amën që definitivisht e meriton. Në tashë në base e kemi po asë Luizin edhe e kemi ditë sa shumë ka bo për me meritu që atë shmim, edhe nuk mund është me thonë. Meritoni, po kisha meritoni. Po jo, në momentin ku nuk e kam kërkan tjetër kështu favorite, normal që kam qef dikush që është nga vendi unë dhe që e meritan, sepse pata dhe të tjerë, po që ishin më të... Definitivisht nuk që dit me fitu edhe dikush tjetër për atyre, se të njëti të rangin, edhe Franciska edhe krejt njëtët. Mirë, falim deri shumë edhe njëherë, Guzan, knaci, Donjeta, knaci, Vlera, knaci, gjithashtu, Ele, knaci, falim deri të Donet, falim deri shumë knaci. Do të ashtu shikues, knaci edhe ju qeshit bashkë nesës, me të të thunë knaci, knaci. Ne të akomi për sëri nesër nga ora 8:30 me një tem tjetër, ndërsa ju mos e ndroni kanalin, sepse Eli këthejet pas pak me pjesën e fundit të emisionit.